Janë shokë të ngushtë. Me njëri tjetrin. Shish, shish. Shish, çka ka bo kauri. Kauri. Çoni tezë, me shokë të ngushtë. E keni luni futboll dhe jeni në... Jeni... Po, meze. It's no business, hiç. Online besoj. Në Telegram. Hec, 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 gjuj, gjuj, gjuj. S'ma kam me të alergjia. Jo, të një ka të... Teon, se ka e tokë. Teon. Teon, me fut mrena në shpi. Pa që. A po, s'kam faj gocët, ka dhe ke stalo. Sara në sonë. Po, sa të qetë. Ashtu duket. A janë rrugës? Po. Sa ta lexoj zorfin. Kishte trafik. Të ka të zëj. Më gjene se dy rreshta janë. E di që janë dy rreshta, po do t'jemi gjithë tu, se tha Gaj. Që të bëj unë? Tha Gaj. Shumë një zmosh. Po ku janë? Po mos e ti. Ja po parkojnë o zemra. Ishin të parku Teon. Ato të fillimit kur isha kryetare, pastaj s'kisha qef më. Pse ti lexoj? Se kur kam kur kam pani. Se duket shumë interesante. Po se s'kam pa, po mendoj. Një frikë. Mos s'ka lexu zarf. Kur. Ka plot këtu. S'merrem unë me zarfe tash. S'më shko fare. Posta nuk më shko fare. Po s'tjere pum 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 pum. Ore, do rri shurt apo? Ta solla legenin. Zinxhir. Ku ka shku ma? O goca, po ajo tjetra ku është? Tu lyp. Kur ishim tu nejt, ë, sikur dolëm për kafe. A atë merren me ato kafshë, japin një gjë për të ngrënë. Mezi kanë blerë diç, nuk Jepi. kanë blerë diç. Po s'mungon Sara. Po do izolohemi në dhoma pastaj. Ke stalla. Pas kanë qenë të punë. Lumë si kafshët kush i Mbylle çik derën e banjës. Salla pra, do të mbetet. Pas më qenë I ta dhaka dhe ponit të gumane. Po ju pra ne edhe ato i lam ma shumë. Fermer. Shpejt, shpejt, duke ardhë. Fermer, si çdo të shtuna Gai u fton në festive plot muzikë dhe atmosferë fantastike. I ftuari special i kësaj mbrëmje është DJ Enki, i cili u pret pas pak për të dhuruar një festë të paharrueshme. Bëhuni gati dhe shijoni mbrëmjen në shoqërinë e Vatan dhe EHV. Kështu që do izolohemi në dhoma, derisa të Sot keni me një muzikë. Jo balumën apo jo? Ja, s'kam kras. Do ta di, do ta di. Në për dhoma. Buja qa është elektronik. Në dhoma, Qa dush? Do rrim në përdhoma? Ja. Sa mendova që nuk bëhet do keq. Do ri këtu DJ? Ja, është DJ shumë i mirë. Është shumë i mirë, po. Tu i ka gjithë. Pa, e di që desh më gjuajti? Kom shumë. Teori? Po gjuan. Është Jo, jo me këmbë. Me përkëdhelje, po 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 që ai ngë ta llava vallai mirë, mra, këtu kështu me kokë. Po gjuan ai. Jo, jo, Gjuan, po murra që ka thy murin e stallës, e pe? Po, e pash. A je mirë apo jo? Pas ke vjetë më shumë se që duhet. Për zotin e sa mbrau. Po çalli Për kishte. zotin. E ka çalli kishte shkret. Po. Jo me këmbë. Me kokë. Pusho. Mos fol mos. Po mos dilo, Romir. Ai zëri jot është Shumë Melodios. Melodios? Të doni të Po thoni? deri tash si se bën. Melodios. Melodios. Zëri jot është merr. Ua, mua më kanë thënë që kam zë radio. Na me hip hop sonte. Mundësisht për emision mëngjesi. Zëri jot është nga për ato për ato Me këtë alarme. qeshme, e di që më kujtu mu? Ato shtrim të përbardha. Qyqa. Zëri jot është për ato alarmet e zimit, me orë me zile. Po. Edhe që ti bit të komodina kështu. Bam. Po mirë, t'jap një lloj ndjesie, një emocion. Ja, te Po, po. jo, emocion. Shumë mirë. Emocion fantastik. Shumë mirë. Të zgjohesh çdo ditë. Ku do shkojmë ne? Ku do shkojmë? Në për dhomë. Mbytemi. Do kalojnë në gjë këtu. Po, me siguri. Ja, unë s'mundem, ma. Ua, e di sa shpejt që i kemi bërë, apo jo? A i të oli një nuk është, unë nuk do ta nxjerr më. Ti, ty duhet dy veta me fut brenda atë. Ti vetëm nuk e fut dot brenda. Keni kujdes me atë, se është shumë. E di, domethënë, i dilte Sara andej, unë këtej përballë, ai vraponte edhe të vinte deri te Kofin. O, sot. Qa muzike të banë, Jaka?